nga drejtuesi politik qarqeve, kush mendon që është më rrezikuar për të lëvizur, për të larguar? Kap... Fimi, kjo është pyetje shumë normale që bën. Dhe çdo gazetar këtë pyetje do bë. Po ka burrnëre ti përgjigje jo, saj pyetje. Tu jam dakord. Jam dakord. E kuptoj tani. Domthon, aty ku ti mendon është më i mirë, domthon aty të gjithë kanë frikë se mos e kanë gabim. Domthon të 20 ata sot në këtë moment që po flasim janë të friksuar se mos janë ata problemi. Asnjëri nuk është i sigurt, pse? Sepse ka bilance. Unë kam marrë kaq vota, kam bërë këtë punë, kam këtë bilancë timin dhe jam rregull, pse duhet më lëvizin mua? Ndërkohë nuk funksionon kështu. Pyetja jote është normale, po përgjigja ime do ishte anormale. Asnjëri nga të 12 nuk e di. E di vetëm mama.